Si jeni juve? Pri tregullona një qik, më si. Po mirë, mërë burri, aje shqiptarët, bukur jemi gjithë në qaflet ashe. Si duhet ta presim Zelenskin? Mendoj që duhet ta presim si gjithë presidentët tjerë. Ska? Si gjithë presidentët tjerë? Njësoj si çdo prisim dhe presidentin e Koresë së Veriut? Servis, njësoj, pse jo? Si? Si ta presim jashtë, si duhet i presim një burrsheti. Duhet ta presim mirë? Mirë. Ju nga jeni? Nga Kosova. Presidenti i Serbisë e prisni mirë? Ne nuk vjen ai, po ta vjen të ta prisim me ata. Po nuk vjen në Kosovë. Po si do e prisni po të vinte? Ta presim si një burrshtetin. Ai ka punën e vet. Po vjen në shtetin tënd dhe në shtetin tim. Po do të vijë. Për mirë vjen. Po si do e prisim pra? Po me pushje që ta presim, si do e prisim? Me lule, çfarë prit? Ti ke lule ti? Shkoj ti marr dyqan tani. Më bukur s'ka. Po si pra si konkretisht? Duke ndihmë kështu si uneti. Me fix, ha? No, it's not enough. Me i bom të vogël për tjetërin. E s'kena Zelenskin ton, do kena Zelenskin që ka ardhë. Po ja, na bëhet ky ndosha joni. Ja, s'mane. Si duhet ta presim? Po, ato kanë luftë normale me gzimë. Se për desa... Ta presim me gzimë? Gzimë normale. Okay. Ti do gëzosh? Po, do gëzoj sepse ato janë luftë. Ne jena në luftë me ekonominë, ato janë luftë me bombat e rusit. Zelenskin me dur hapër mur. Me dur hapë? Po, he. Po, ti hapëm që tani. Po, hapë. Si që të tjera, të më thë mirë se të vinë në Shqipëri. Kaq? Ka, mirë se të vinë, mirë po... Në i teke rakin, do në gjësë dhe në zirëm. Jo, teke rakin, pa tjetër, po edhe aji do të ambushi mendje në pak se do të njohi për arësin e Kosovës. Jo, pa qëllim, thashtë si që të tjera. Në dhe mirë se të vinë, të më thë shqipëri se ardhëm. Shqipëria dhe shqiptarët kanë bërë shumë për Ukrajinë. Jam për pjekur si në Shqipëri dhe në Kosovë. Shqiptari ka qenë gjithmonë mikë pritës. Tani, mirë po. Zonja ra dakord që ta presin dhe me raki. Çfarë rakia? Raki s'ka parë. Të Shqipëri si quhet ajo? Të përmeti. Të Skënderbeut. Të Skënderbeut. A unë vi shëtoj. Me raki Skënderbeut dhe presin Zelenskin. Po, po. Inshallah nuk the tap në Ukrainë. Po ato e kanë me raki shikë rakinë dhe kanë mundësi që dhe kvetë dhe tap. E mbajmë tu sa ti dalit deja. Sa ti dalit deja dhe ishala punë e Ukrajines merë fund edhe ajo që na vinë keqë dhe më thënë ishala. Gjenë një zgjidhje po, jemi për lirinë e ati popullit. Po ai në fakt të shëro për mua, duhet të presim, po që duhet të nësmire me politikë? Me këngë, me valë, me raki, me qa do e presim, me kërcime? Do e presi dirama me shampanjë. E mirë shqedje dhe me respekt. Po si pra jasë zbritja ai, qëfar do shoj? Nga ne? Si një akt? Ate e din politikanë që e kam. Ure ti dhe unë lëri politikanë? Po unë jam thjesht proletar, punëtor. Si do e presin Zelenskin? Si do e presin? Me këngë, me valë, me raki, me qëfar? Po që me këngë, me këngë. Do këndoshti? Unë qëtë kënoj, në arra fabrike kanë tjere. Ja, e di unë një këngë. Vlonë në punë dhe këngë ushtonë. Me gëzim do të presim. Me gëzim do të presim me valë, me... Do në kërcini ju? Po, pa tjetër. Po, hajtë të bëjmë prova tani, si do kërcim? Ja, ta shi jo, kur të vi. Urë, shna bo, kare. Ha, të shto jetën? Ha, ha, ha. Në mistrec. Si duhet të apresim? Shumë mirë. Me këngë, me valë, si? Me valë, me këngë, me ludra, me kërneta, me gjithë. Po, mirë, kush do këndoj, kush do kërcim? Ku? Janë në banda dhe je bëjnë të punë. Si banda? Ah, banda muzikore? Muzikore. Mendoj se the banda kriminale, se këtu vetëm krimi, droga, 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 na janë bërë veshët. Ja, ja.